Normalizohet procesisht situata në pikën e kalimit kufitar të Qafë-Thanës. Tani kalimi në të dy anët e aksit prej 3 km që të çon te kjo pikë kufitare është i kalueshëm në të dy korsit pa probleme. Në kushtet të tilla është rritur edhe numri i lëvizjeve në të dy anët e kufirit. Burime zyrtare bëjnë me dije se gjatë 24 orëve të fundit nga kjo pikë kanë hyrë dhe kanë dalë më shumë se 2000 shtetas. Numri më i madh i lëvizjeve në Maqedoninë e Veriut është ai daljeve nga vendi ynë në drejtim të vendit fqinj, të njëjtat burime. Thanë se orët e fundit nga Shqipëria kanë hyrë në Maqedoninë e Veriut 1104 shtetas, çka tregon se shqiptarët vazhdojnë të përdorin këtë vend për kalim tranzit drejt Greqisë. Të njëjtat burime thanë se gjatë këtyre orëve nga Maqedonia e Veriut në drejtim të vendit ton kanë hyrë 974 shtetas. Gjatë 24 orëve të fundit nga Greqia në Shqipëri, nga pika e kalimit kufitar Kapshtic kanë hyrë 90 shtetas dhe 27 mjete, duke regjistruar kështu numrin më të vogël të lëvizjeve që nga mbyllja një anshme e kësaj pike kufitare nga ana e helenëve.